Pas largimit të mjekëve dhe infermierëve, një tjetër sektor që po rrezikon të zhytet në krizë është edhe ai farmaceutik. Alarmin e ngre presidenti i Urdhrit të Farmacistëve Diana Toma, teksa bën bilancin e largimeve të farmacistëve të diplomuar. Për vitin 2020 kemi lëshuar 41 dokumenta të tillë. Dhe për tregun shqiptar, duke patur balancën 206 të prodhuar dhe 41 të larguar, kanë mbetur 165 farmacistë. Për vitin 2021 ka rënë numri i farmacistëve të cilët kanë fituar të drejtën e ushtrimit profesionit, ka vajtur nga 206 në 185, por është rritur numri i farmacistëve të cilët kanë aplikuar për këto dokumenta dhe ka vajtur në 49 në vitin 2022. Nga 185 farmacistë që fituan të drejtën e ushtrimit profesionit, kemi reduktim të numrit në 135 farmacistë të cilët fitojnë të drejtën e ushtrimit të profesionit dhe kemi 75 farmacistë të konfirmuar që janë të larguar. Për Tomën, problematik tjetër është edhe mungesa e kuadrit ligjor që rregullon shërbimin farmaceutik, edhe pse një gjë e tillë është kërkuar për disa vitesh. Unë do doja të thoja cilët janë faktorët që çojnë në problematika. Ligji që përcakton hapjen e farmacive, të drejtën për të hapur farmaci kush e ka, shpërndarjen e farmacive pa një kriter. Sot jemi me një numër rreth 1500 farmaci në total, 1500-1600, këtu varion. Nga ana tjetër, jemi me një numër total të farmacistëve rreth 3000, kur një subjekt farmaceutik është vetëm me një farmacist që mban shërbimin për një numër banorësh, ai subjekt patjetër që është në nevojë për të pasur dhe punonjës të tjerë. Ndërkohë Toma komentoi edhe rritjen e pagave për bluzat e bardha, duke shtuar se një gjë e tillë nuk diskutohet për farmacistët dhe se sot në qendër spitalore Nën Tereza nuk ka shërbim farmaceutik, por një magazin për shpërndarjen e bardhave.